Unë sot i 18 km vetëm për të ardhur me ushtru dhe më arrit suksese. Përshëndetje, unë jam Denisa Shabone, jam 12 vjeqe, ushtroj në klubin e karates modern e Kastrioti, që 3 vjetë. Gora e por ku marrë pjesë ka qenë Hockey Birthday Mike, ku e kum zonë vendin e dytë, dhe më pas kur më ka motivu për me vazhdu për këtë sport, edhe gjatë ushtrimet i kum zonë forcë, jam mundu që me arritë so ma lartë, më pas duke bërë prova të ndryshme, atër ku marrit deri në këtë nivel ku jam. Pra, unë jam kampione e botës në kategorinë U12. Për këtë vit, gjithsej, kam 18 medalje të oret, 6 argjenta dhe 2 të bronza. Ëndra ime që është që të arrij të gjitha titujt e mundshëm që mund të ketë një sportiste. Për këtë suksese i falenderoj shumë trajnerat për punën që kanë bërë për mu edhe i falenderoj bashkë edhe familjen që më kanë përkëro atë shumë. Olma Loke, jam dhënëse e klubit karatis Kastrioti Kruzaj. Ushtroj për afërsisht që 7 vjetë dhe ku marrë pjesë në gorat shumë ta që jam bojtë Kosovë dhe jashtë Kosovës. Jam fituse shumë gorave në Kosovë, bashkëtu edhe kampione zisare Kosovës. Bashkëtu jam marrë vend e parë në kupën e botës që është në bojtë në matë Francisë dhe jam në kampione balkanike për kategorinë temë. Shpresoj që në talë më në arritë edhe ma shumë suksese. Unë këmë e punu shumë dhe për këtë gjej falenderoj trajnirat edhe plëndrit e me që kanë gjejtë gjithmonë këmë e për këto. Ondra jam është që në talë më në më bo kampione botërore, evropiane, me ndje kopat e Majlindës dhe shpresoj që me shumë punë më i marritë këtë gjithë. Unë jam Gani Maolla, mjeshtër i karates, shkollën e 6. Klubi karates modern Kastrioti është themeluar në vitin 1978 nga profesor Fare Maolla. Klubi për fillimit numëran një numër të madhë të garuzve, ku ne jemi krenar që kemi pas garuz gjitha nivele, duke fillu prej kampionav Kosovës, kampion barë komptar, kampiona në garat ndërkomptare, kupa botërore, kupa evropiane, ku si që ka qenë edhe i kampioni Evropës ishë në zanë që jonë Femi Maolla, dhe sukseset e fundit, lejnë të cekët, Olma Loku në kupën botërore, është kampioni medalën e orit, vendin e parë. Vitin e kalumë, Denisa Shaboni njajtën garë e ka morë vendin e tretë, kurse këtë vetë Denisa është shpallë kampioni vendin e parë, dërsa Hana Shamoli ka morë vendin e pestë. Është një sukses shumë i madhë, ju falenderu trajnerve cilët punojnë pa ndërprej, me cekë Raif Musa, Nebi Maolla, Halil Maolla. Mi preferu gjithë që të mirën me sportin e karates, sepse karateja nuk një mosh. Edhe 70 vjetë, 80 vjetë, nëse i je aktiv, edhe mund është edhe në gara, edhe të vyjnë. Unë për shembull tash jam të shku
mbi 60 vjet, për 70 vjet jam, edhe momentalisht jam shumë form, shumë aktive, besoj se çdo kush, pa mërë parasysh çfarë moshë është, pika parë shëndeti, edhe sporti karates, për vetë vetën, për mbrojtje, dhvyn gjitha kohët.